të gjëra këtu. Përshëndetje, kemi thënë. Vogolin që agendje jam. E të regoj pak sa bukur. Vogolin këtu që ka bërë. Të regoj tani para se. Këtu janë këto. Kjo është, edhe kjo është shumë e bukur. Këtu vë, këtu des vë një notë, një nëndë, një nëndë. Jo, jo. Jo, 10. Ha, 10. Këtu vë 10. 9. Këtu vë një 7, një 7. Pastaj këtu vë 10. Këtu 10. E këtu, ha, 7 vë kjo, 7. Lozi, le trak të këtë. E, ma ditë si kësi gjeni. Këtu... Thuaj i përshëndetje. Po shikojmë prapë vetë të vëzës në këtu. Agile! Unë erë në lartë se vështë bëjë zhurëm. Vetëm ti e këtu. Dhe bëjë blokë, thuaj i përshëndetë blokë me dezës. Po, thuaj. Zdokë. Ajde, ajde, cërë, përshëndetë. Le me thuaj një përshëndetë blokë dezës. Pasaj, përshëndetë blokë. Thuaj dhe di. Ku është ju? Dhëmë. O, sa e bukur. Të pëlqen këto në Shkodër? Në. Ha? Të pëlqen? E, la, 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 kështë dikë shumë e tjera fes. Qa, qa më sëjë, Leni? E, la, po më sëjë dramatikë të zërës. Ja. Apë që i dritën. A të kërës më në shue? A të kërës më në shue, Leni? Ja, Leni, qa më sëve? E, po, në në kërë, në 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 Që që të rejë shile? A të vë... Edhe... Nuk kjo... Kishim thënë që që do vishim i të rejë njësoj. Eleni... Eleni, jo ashtu... Hajde të dregosht e vlogu, qa më sëve? Ja, Eleni, ti e ma thes? Ha, jetë shkoj. Pane? O, bravo! Bravo, Eleni! Bravo, Eleni! Kujdes! Opa! O, bravo! Takë si në fërë. Portën e do me frot. Po ta marri Ola. Ne ke ditë lindje pas nesër. Ke ditë lindje. Po, thoj, po. Sa më bësh Eleni? 5. Vë duart 5, 5. 5, 6. 5. 5, 5. Ja, ne, ka pishtë adje. 5. Jo. Ka ishë bërë Eleni. E vëse last. E se në sto? Këtë do thale? E sto? Tortën me qërë? Me grabash. E se salami? Salam. Boskota? Boskota? Ti në sto? E, fëmit po hajnë pizza. E, ti nuk po hajnë? Unë? Po hajnë tani. Ok, ok, ok. Kështu të duaj? Jo brama. Jo të karikë, Eleni. E, Agile, qa? Qa pizza more? Me prosciut. Edhe una. Edhe ti. Edhe ti. Me prosciut janë gjitha. Ja. Alla, më e bukur. Erdhe këtu hëngre? I mund të kishë në që e 50 euro kohëra. Këtu që... A, kje gurme. Ishin më shtrejtë. Ajo, për 50 euro mujnë. Me dhe gjo. Nuk mund të dhe ho. Ky është, po nuk e dini, ky është... Vlajim. Gjallë! Unë po lajtë kondit që do filloj të bëjmë gati. Aj, po do të bëjmë dhe gati në tashim. Qa do lëjmë? Dyherë në jo? Dyherë. Se dyherë? Po do ikim me dartë. Po edhe? Njëherë. Ha, oke. Po bërë, do bëjmë pak më shumë shumë të qërës. Dale. Aaaaaah. Ne kamë që kamë për. Do lëjmë me vajzat. Unë tani do lëjmë i Athinan. Ku e ke gjire Iksi. Që do luja finalën, për? Pasaj në e. Edhe kërë make-up artistja më e mirë në luja finalën. U qal. Për e mirë është Eli. Eli është super. Eli, shpy këto. Që t'u lësh këtu që t'u kamë dhe bërë. Përshëndetje! Përshëndetje! Misë erdhë në vlogun! E qëmë të shkime? E dezës. E dezës ti be... Avasht. Provojmë ne tani, e diti qa bimë ne? Provojmë gjërat. Provojmë to, gjërat. Dark... Do të bërë pak se ti e bardh. Ka mësë kjo, po se bëjmë në qashit.
Θα τη βάψω κανονικά. Ουτσίσα. Πού είναι η μάη μου, μόη, μόη. Μην τι έχει. Πω ρε, να του άρτε ρακέλα στο σνουκτό. Ψέμος τα άλλου, είναι σιγά. Μπίδε σιτ, μπίδε σιτ. Σιτ. Μπίδε σιτ. Βαρ σιτ. Εντί και που είπα Σόνια. Σιγά, βιτηρί, ο Σνουκτό θα είδεις καν Σόνια. Σιγά, έπρεπε το που κάνει να βάλει. Σιγά. Βιτηρί. Σιγά. Εσύ μη μιλάς καν. Είναι ανοιχτό το vlog, ε. Έτια, έτσι μου έπτυρα ένα από τρία έτσι στη. Με έχει δει και χειρότερο που πήγε. Κοίτα εδώ η μαμά ρε, μπρο, αυτά θα θέλα να χαώ. Έχεις δικό σου κονσίλερ. Έλλη. Το θέμα είναι ερετικά. Πρόπα κονσίλερ γι' αυτό. Σούρα. Σε κάπου πας έναν τίποτα. Σούρα. Με τη ρία στο. Τσα σηκώνω πιο. Εντί, θα δω μη μια. Μη μιλάς, Έλλη. What? Για αυτό το άγγελος. Πάει και να πέτα μια κίστα. Φλάει εδώ, δηλαδή, κουσιά κοιτάει και πλάστικ το. Τσάκι σε μπράγγελο. Πέτα μια κίστα. Dalia, Athena, mos... Se qa është fritë si të... Aja, pjush me bardhja dhe kjo në kje kore. Dhe kje... Ne... Qa? Mërës të i kanë zërë, shtë që kje bërë? Dita, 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 dita... Ka të rizo? Në me gjenë. Në ti do bjerë. Se s'ka shumë... Ja, e kanë fritë shumë. Shkës ja kam orë. Shkës ja kam ashtu, e? Ti dikë shumë. O, si u kujtjenës ma zërëja. Shiko, unë i heqë këto të poshme. Po do të shkoj si heq ti. Ku ja heq ti? Eleni! Shkoni. Athena është gati. Tu është Joana me betën që beta po luen... Je, Joana po luen betën. Vetë se mi pak në muaj sot se... Jemi shumë veta. Kur erdhëm neve, ishte super shpia. E kishim reguar, ishte super. Tani është në muaj se... Perjene. E, ωραία θα μάθω. Μα θα τσαρούαρ φυτούρα σου. Κοίτα, όταν θα μπουν όλα. Α, και να το σγκαρατήσω. Στο είπα. Φέρε δε ούνα τσάμω το όπλο. Όχι, αλλά δεν λέω. Πάτε δε λάρτη, πώς θα μου κάνει. Και να σου πήγε κονσίλερ, μπρο. Γεια, σηκώ την τρίτα, ακούω την τρίτα, σηκώ. Τρίτ. Χάει στο δεύτερο. Μπούκου τι κάνει, μπέμπερ. Μπούκου, μπράβο. Δεν τον πιω, δεν τον σγκαραβεί. Σε μπέμπερ ακόμα. Δεν τα φτιάχνει. Ε, Γιάννα, ούνα. Πάρα πολύ ωραία. Γιώνα! Θα τα έτσι, θα τα αυσί, θα τα... Δω που μου λέω σβέτα μου σουίτ. Μουα. Πάστα, είσαι τι... Σβέτα! Βέτα μου, γιώ, οπότε... Σε καλή νιώσω. Γιώ, βέτα μου σουίτ, θα τα τύρατε πει βέτον. Σε σύρ τους προβλέμι, τέκ μου, ας εσύ μπίτω τμίε. Σου, μάσκαρα, νου μου το πω. Ευθύ εκεί, ξέρεις. Σε, καμπούρ και να πει... Εκεί, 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 εκεί που πρέπει να κοιτάς. Μαμά, σε νου κτούκες, βέτα μου. Ποξέ, ουκτή. Είναι μια make-up artist. Όσα και εσία μου. Για private make-up artist. Σα και εσία. Γιατί για πέντε προ private, δεν πιέει πέρα δημόσια. Νου πιτσα η μάρα σου, για πέτερα. Δύο τελάει. Beauty blender. Κάποιοι πάρει. Ε, beauty blender, και. Τι είναι αυτό. Να μην το λέει αυτό. Σε τότε περντώρει η Ιωάννα. Εδώ το σε ρίτσα ντουά. Για να ξέρω που είναι πριν πακ πίσω. Τα γελά τα μου. Εντάξει. Ο γελάβι είναι το πρόβλημα. Ο ζιώ βέβη. Ο ζιώ. Ο ζιώ. Άντε λάτι για τραντή. Θα μου δούμε σε βάλω του, α. Πώς είναι τέτοια. Σαμβουανή. Η θήκη του. Η θήκη, ως πώς τη θήκη. Γκάτι! Ελένη, Ελένη! Γκάτι, αν και τώρα. Όχι, είμαι ακόμα γκάτι. Ελένη, γκάτι. Ελένη, πες κάνω vlog, πες κάνω... Μετάς γκάτι. Πού δρώνει. Ω, σαμπούκου. Όλο κα, όλο, σπίρι, ρε, νουκα μαζί. Ιστρώμε. Έντες. Σομπούκου, ρε, πιστρούα. Ωγιο, πρίτσα, κίνη. Τα δεξιπία. Εγγύσε θέλειτ, δε με μπεμπούσιν. Έρθω με τσι δωστρή όλη τα φλόκτ. Σηκώ τσακαβές, χέργα. Ωραία.
Si dhe, jam shqiptar, se për vitë, se jam këtë në shumë. Në që më të që qeshë kërë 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 A ka the po bet gati edhe Ola, edhe on, edhe Joana, betash gati, Ari Lëre, Jani Lëre. Po hajtë me tregoj unë ty pak. Mas mjoni pafti, mas mjoni. Hajtë me tregoj pak. Kori të mjitë. Vetëm fytyrën. Po, se veshja pastaj. Pastaj veshja, se kur dalim pastaj. Edhe po tash. Po ti po ti. Ja shikoj një. O Hirka. Le vol. Jani. Dhe që bërë? Po bëj first pass me Komi. Po mundohesh? Po ti që bërë? Po lyhem. Herga! Po mendojmë? Ehe. Një këtë ju në këtej? Super. Po ti ku je ti? Je bëdaj të rëgosit? E me në këtë të bajë. Që do vesh? Do vesh? Në i të bajë. Po nuk e ti, njerëz nuk e ti që do vesh. Po në vesh këta. Nuk e ti fare. Po vesh? Po bëj video, qa bëj? Dhe këtë më harë sori. Që parë, mi? Beta do vesh këta. Sa e që pifur kjo, zoko, zoko. Unë, doja të veshja këtë të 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 të. Eli, mësta që do të veshja jo, Eli nuk e di që do të veshja. Pra nga e Rakela, duhet të gjesh diqka tjetër. Pasta e ja. Po ja, dhe me shkët të që shedez, po nuk e të që veshja. Shkët. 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 Jani nuk është mirë, mund të kuptoni që Jani... Shikoni sa veta jemi në dhome dhe bëjt ditë... Bëjt këtu DJ këta... Erdi... Ja, ja, ja... Niko qirja këtu... Ka shtrua dhe dërë... Të bishem dhe unë të bëjmë njeri tani... Samir, kanë vende e ring light-in, jeni bërë këshu... Se, se jemi njeri një... Të bishem dhe unë... Thank you.
brave me Lezeta, brave. Do e ta prisje me Lezeta. O Joana. Një vitë mbarë. Për shumë vjetë, vitë mbarë. Shumë vjetë. Hapi një dhurata ta një dojë kuzhina për jo. Ja, hapi një dhuratat. Jani, shkrua njani atje. E jo tje është. Nuk le dhe gjumë. Thot, Ari, thot këtu. Ari. Êshtë Ari. Jani. Po, e jo tje është me veçanta. Se kështë. S'ki shimë qesë, më kupton t'i të një. Kjo është e Hergës. Ajo është e Hergës. Herga. Brusi. Herga. Po më ku e kanë. Ti s'je e fëmi. Se? Vedon fëmi t'kanë dhurata. Eli, po më ku e kanë. Eli. Të pëlqenë, do t'a dhe më shtë tani, e? Ashtë shumë. Eli. Leni, kjo është e një, kjo është e një. Ja këtë ju, Joana. Kjo është e një. E në litos. Jo, jo, të së shëjo, kjo është. A, kjo është e Leni. E Leni. A, është e pak. A, më janë i. Usë me handot. Po, bashkë i lidhëm. Super, super, ajo. Jo, unë i hapa. Hapa më stinë. Hapa më stinë. Wow, Eleni, ti omorfu! Barbie, Eleni! Ti më të bukërën, Eleni, do ndinë. Po ndinë e këtejnë. Hai, bravo, hape. Të me lajki. Po gjithë kamë të qurën për ato. Lajki, të japi, bo. Arsut. Me gjarë një lëmu. Të përqenë? Ne fëmë një dollëm, të tjere t'i ramë në shpi, se kishë të vendjit dhe nuk vini dot, e do të dollëm neve. Dolli rinia. E po të ndirë unë vitja se e desash në shpi, aqë. Ari të... Erdhët në marës, në ke gatuar mirë, mora veshe? Ne, ooo... Në ke gatuar mirë, e? Ne. Për shëndetje! Ta pak me kati. Shpatët që jo, po zjeni direkt. Ta pak me kati. Afu, ma... Po gatuan të Ari, prandaj. A, po gatuan Ari. Jo, jali po gatuan, jali po për të gjirat atje. Qka seriot, mo? A shumë ke kënduar mbrem? Jo, po. Uftofa. Uftofa. Doni. Jemi për në mal. Për në mal. Ja, na qo në mal tani. Se mora vesh ke gatuar gjatë mira, wow. Gjera bio. Janë futur këto, tren për para. Shqiptarizëm? Ja, shpo kjekim. Shqiptar. O Jani, që po bënë më Jani? Po në pio, më pio. Po në gatuan ti? Pjata, pja kure. Që po bënë atje mu? Kresh. Që ashtë ajo gjeja që ke bërë? Djath të pjekur. Djath të pjekur? Këte duam tani se më ka zënë makina, këshu që sile të aha direkt. Ta e dojë, që i brëmë. Qa tjetër ke bërë më Jani? Ta në fekur e në bukë. A, një shje për zotin. Sa ki kësë është këmë bëbo? 5-600. Gati 600 e peshke? 5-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 5
ju nuk ju nuk ju nxë. Divani. Eleni edhe ti, ik Eleni. Unë në poshtë, hec. Dale, dale. Bane. Dhe në na më. Prit se kush mungon? Nelito, Nelito. Ani, të tertu. Ani, na pole të tutë. A ka ti dhe 100 vajza? Mama dhe 100 pesa. Eri 100 pesa, patë. Eri 100 pesa. Baba i vajzë super.
Eleni! Happy birthday to you! Eleni edhe në qinë! Edhe në qinë! Faleminderit! Pesë evrashto, Eleni! E ka eshte! Pshej! Ju bëfës mirë! Happy birthday! Hajde, këndoni tani për Eleni në gjithë! Na u zishis Eleni, kje vronja pola, me kalin a gjithis me aspra marja, pa duna skorpizis, isnosis të fos, kje të kjin a lene, na mi aspra. Dizja një vajzës qiri u në njërës. Pame pali! Shumurime për ty, shumurime për ty, shumurime për Eleni, shumurime për ty. Bravo! Bravo, Eleni! Fikini dritta, dritta, fikini dritta. Kemi ardhë në shtëpi, siç e shikoni, kemi ardhë në Shkodër dhe diku këtu duhet të mbyll këtë vlog. Në fakt në këtë vlog nuk është se më keni parë shumë, duke qenë se kishim njerëz dhe duhet vazhdimisht të përgatisja ushqimet, të shtroja tavolinën, pasaj kam bledhur, kam bërë punët, ikëm në fshat, në fier dhe erdhëm. Nuk më keni parë me pak fjalë shumë në këtë vlog, por s'ka gjë, të paktën nuk ju lash pa vlog. Ma kishit kërkuar shumë që datën 31 të bëj vlog, shqyr që kisha vajzat që berën, se unë nuk kisha fare mundësia të ditë të prekja kamerë me dorë. Dhe gati do postojshë kjo video pa bërmbyllje dhe pa ju uruar. Kështu që unë dua t'ju uroj me gjithë zemër një vit sa më të mbar, me shëndet, lumturi, mbarësi dhe çdo gjë që doni ju këtë vit të realizohet, çdo gjë që dëshironi dhe ndërroni këtë vit të realizohet. Por, ta dini që endrat nuk realizohen kështu. Duke ndenjur. Endrat realizohen vetëm duke punuar shumë fort për t'i realizuar. Dhe unë këtë vit kam vendosur, jo kam vendosur, por një nga qëllimet e mia të 2024-shit është që të shkojmë 100.000 subscribers këtu në YouTube. Kështu që do më duhet shumë mbështetja juaj këtë vit dhe do më duhet mbështetja juaj. Gjithmonë e kam patur, nuk e keni kursyer asnjëherë në fakt, por nëse më shtesni dhe ju të tjerë që s'keni bërë subscribe ose ju të tjerë që nuk i keni thënë shoqërisë tuaj ose kushërinjve tuaj ose familjarëve tuaj që të më bëjnë subscribe, të më bëjnë që unë këtë vit të arrij atë qëllimin tim që të shkojmë 100.000 subscribers. Normal që nuk do jole pa video, normal që do kemi vazhdimisht video të bukura, përveç vlog do kemi dhe challenge që pëlqejnë, do mundohem të bëj dhe prank. Do mundohem të bëj çdo video që ju më kërkoni. Uroj shumë që të arrijm 100.000 subscribers këtë vit këtu. Por, si që thash, për t'i arritur duhet më ndihmoni ju, kështu që mos harroni të bëni subscribe, bëni like nëse ju pëlqeu kjo video, komentoni çfarë doni dhe bashk do shihemi në videon e radhës Angels. Ju dua, pashim.